Komisioni Europian ka vënë menjëherë në zbatim marrëveshjen e arritur nga 25 vendet anëtare të Bashkimit Evropian. Presidenti José Manuel Barroso e ka dërguar një letër krerëve të 8 vendeve në nivelin më të lartë të paponësisë për të rinë në Europë, përkatësisht Spanjës, Greqisë, Slovakisë, Lituanisë, Italisë, Portugalisë, Letonisë dhe Irlandës. Sipas marrëveshjes që njeh nevojën e ndërmarrjes së veprimeve të menjëhershme për nxitjen e rritjes ekonomike dhe punësimit, Barroso kërkon zhvillimin e planeve të veçanta që duhen përfshirë në programet e reformave kombëtare, në të cilat secili vend anëtar nënvizon prioritetet e tij politike në kontekstin e të ashtuquajturit semestri evropian. Në letra dërguar në gjuhët përkatës të secilit vend, presidenti i komisionit propozon emërimin e një personi kontakti nga autoritetet kombëtare, një vizitë një ekipi të komisionit në muajin prill në secilin vend, si dhe zbulimin e elementeve të nevojshëm për një plan mbi paponësinë tek të rinjtë, si dhe për skema të ndihmës për mbështetjen e ndërmarrjeve të vogla dhe të mesme. Gjatë samitit informal në Bruxelles, 25 vende anëtare përveç Britanisë së Madhe dhe Çekisë ranë dakord për paktin e quajtur Euro Plus, i cili përmban masa për konsolidimin fiskal, por edhe angazhimin për rritjen ekonomike dhe punësimin.